Artisti danez Kurt Westergaard, njeriu që me karikaturat e tij të profetit Muhammed, ngriti në këmbë botën myslimane, ndroi jetë në moshën 86 vjeçare, të afërmit thanë se vdiq në gjumë, pasi kishte qenë i sëmurë prej disa kohësh. Westergaard qëndron pas 12 karikaturave të publikuara nga e përditshmja konservatore Zhiland Post me titullin Fytyra e Muhammedit, njëra prej të cilave shkaktoi zemërim në mënyrë të veçantë, pasi e paraqeste profetin me një çallëm në kokë në formë bombe. Mjaftoi ky vizatim për të mbjellë trazira të mëdha në botën islame në 2005-ën. Ai do të bëjë shkas edhe për masakrën ndaj revistës franceze Charlie Hebdo, ndërsa vet karikaturisti u mor në mbrojtje nga shteti danez e vazhdimisht i mborinin kërcënime për vrasje. Ndonë se i shpëtoi për fije sulmit të një fanatiku, ky ateist i bindur nuk u kthye e nuk ndryshoi kur mendim, ndërsa vazhdoi të angazhoi, siç thoshte, për lirinë e shtypit. Feja islame e ndalon rreptësisht riprodhimin e imazhit të profetit Muhammed.